total e tha. Nuk ka nevojë që ti pëlqesh gjithë njerëz valban sepse atëherë i bie që ne nuk kemi shtyllë kurrizore. Nuk duhet ti pëlqesh gjithë njerëzve se që ti pëlqesh gjithë njerëzve do thotë që ti nuk ke identitetin tënd. Do shkosh sipas kurrizës së njerëzve. Dhe mua nuk më shqetëson kjo sa kohë që ti një veten. Mua më ndihmon shumë psikologjia. Unë së fundmi unë bëj dhe terapi këshillimi, jam psikolog këshillimi. Edhe së shpejti do ta kthej në profesion sepse për punë mua është licencohem. Edhe po, e dua shumë të gjën sepse ndihmoj njerëzit edhe hy tek disa të vërtetat e njerëzve, të cilët asnjëri tjetër nuk e di dhe ti ke atë privilegjin dhe mbi të gjitha përgjegjësinë që ti ndihmosh ata dhe orientosh edhe gjend veten. Nuk ka gjë më të bukur se sa kur në fund klienti të thot ti më ke ndryshuar jetën. Unë tani e dua më shumë, unë do të mbaj më gjithë jetën. Bravo. Kjo është gjë më e bukur. Po këto komercializmat, kjo i bëri buzët, kjo ndamë këto, ç'nduan më këto tani. Prandaj të dash kanë ty ato gocat më burr, se ti i bëkë psikologun. Ja, Ervin Kurti, ja Ervin Kurti, mesazh i radhës. Përshëndetje Alban, të lutem thot. A futesh do të mbles për mua dhe Ervinin? Ne çojmë një foton? Po pse ato? Do mi yll qenka. Ato kur nuk guxojnë për pjesën e vet, si do futem mo? Vino. Është yll. Marsi. Për ça? Është e bukur mo. Jam i përqenduar tani vetëm tek pjesa e të bërit punë. Ore, ç'ke që ka, ç'në si ka? Jo, po erdhi, juve ure ato, më thënë drejtëm. Jo, Ervin, tash i 40 vjeç, tuna duhet të mbledhësh mendjen. Boll tani, ç'ti tek kështu. Ta e që ka se bepe në shpinë tonë, dhe më thonë mua, Ervin, është rada jodi, dhe më të lutë, mos më aboni më këtë gjënë, sepse më nervozat. Mendoj që në 2024 nuk ka më presimi forma tradicionale, fejesa, martesa e këto. Zdiskutohet. Një fëmijë kam qef, po... Kur të vi moment? Po një martesa tradicionale e këto, nuk është... Jo, s'ke vi kërras të me të ndrojtë, në asumë. A të kanë lënduar ndo njëherë? A të kanë fyrë ndo njëherë zemrën? Jo. Jo. A, kështu, dashurimi? Po, po, po. Po, një nga rështu që shkova në New York, ja ishte. Ashtu, ha? Jebraj! Po, po, po. Dhe jam fyrë shumë keq. I rastë të pika saj që ka fyrë zemrën ty, me gjitha të prishtë. Jam fyrë shumë keq edhe ka qenë nga periudhat më të trishtat e jetësime, sepse kur lëndosh në moshën 30 e sa vjeqare, nuk është njësoj si kur lëndosh në moshën 30 e 20, sepse ajo që të shombet është sistemi besimeve. Ku duhet besoj unë tani dhe qarë duhet besoj? Dhe nuk e më ka, së në tani unë do vi këtu, dhe shkoj atje, nuk e ka të rishme me njëri ta njosh nga e para. Dhe ti thua, oke, por i vetëm, par i jetë vetëm, gjëja më e bukur, së në pyës gjithmon njërzit, a je luntër, je luntër. Hidhërohesh, apo bën çdo gjë, dhe ti ke një njëri që të kupton dhe e ke aty që të suporton, ose dhe të kritikon në formën që ti mendon. Jo që të jetë gjithmonë suportuesi yt, dhe thotë po, po mirë. Jo, Ervini, unë të mendoj, dhe ti nuk e ke bërë mirë. Dhe kjo është një nga arsyet që njerëzit shkojnë te psikologu, sepse kanë shumë shoqëri, por shoqëria nuk i dëgjon në mënyrë aktive. Është kështu. Po, Julka, hë? E më mirë se vetëm mendes gjithë ajo gocë. Jo, Julka, po si u ndjeva ti kur bresh Armandin? E zëmë? Po, mendon se e bërë e gabim e këto? Ti thua këto, wow, shisë sa interesante. Pas kam interesun për këtë gjëtë. Kjo i mungon njerëzve, njerëzve duhet jenë pak më të thellë dhe nuk duhet gjykojmë. A me mbën se ferma ka sa dush, burra ka sa dush, kemi për të hëngër? Jo, burra s'ka për zotin, se... Po s'ka për se më thonë shoqet më... Gjise si, i apim duarve. Ta një ditë një shoqet, aman se dhe bim bërregën, po thebin e i gjë. Pritore se kam edhe mesajet. Niko, na kishte munguar Ervini, je i mrekullueshëm shkruajnë. Shumë komplimente për Ervini, që në teu shumë kujtimet fëmiris. Bërregën e qau, thonë. Po më dëgjon ti mua se po të dëgjoj. Birekun e qau, na kishë munguar. Ervin që ke i papar more djal, luma e nuse që do të marrim mashallah thon zonjat. Ajo që thotë Ervini janë vërteta, bravo. Jo, unë dua cepat, unë dua anët. Anët, po, më. E, ke qëto krokante. Unë anët dua. Eva, bravo Ervin, thotë, po e shikoj me vëmondje. Unë kam që më brëm që dua të bëj, po përtoj që të brumit. Moje, zuri për 3 minuta, më këtoni, 3 minuta. Që burekut mos të bëhet shumë, do të aluem pak me vajtë gjithën, Linda. Po, po, dhe, Linda, më fajtë se slash me folët, po unë jam qiklofazan. Jo, kjo është tjera e parë që Linda vetëm rri. Furën, po, ndezë e ke 200-ta. A ndzeve të kolaj furë? E ngrotër, se përdojnë. Ndizë e prapë. E bëjmë të gjithë të të? Sepse e këshim që dorëm. Edhe një qikë vaj, Olinda. Doktuanës. Pa shpirë. Sinqerisht, të të kënaqa shumë e gatimin, historit e bukura dhe të vërtetat të reguara nga Ervini. Ftojën e më shpesh. E shirit e ke djelë, tani. Ke djelë edhe dëgjo. Më tha një dit një shoqe.
për këtë krizën e meshkujve. Po se themi sa gjëra të bukura tani. Po pse po çka krizë meshkujsh kemi ne? Një sekondë. A pra ka krizë tash edhe për gocat edhe për meshkuj. Po Linda do ta vendos. Ja, po un të piqet. Ha mos e na shkalo hajt një herë, ha. Sa thaje shoqja? Edhe më thaje shoqja, aty këtu. Ervini tha më ka zon halli i madh. Sa çka kemi? Ta me shku me meshkuj tha, domethënë kur shoqërosh me një çun, qëse bën të vështirën, thot ai. Po pse më pastaj do riunë? Me shku direkt. Po ti që ke gjithë gjithë tjera. E pra, vini është mesi i artë. Po ta mua, qa të bëj? Ta shtë si mas me des, si ta shofësh, reago si shduhet. Por ti mos e jetë vetën i thash. Edhe në Amerikë ishte njëti problem. E thash shumë e batut, po ndërkohë që do dalë një tjetër, se të themi dhe sa gjërë që të ngejde. Edhe atje u mendova që do gjeja njeriu në jetës do kishte alternativa pa fond, ka alternativa pa fond. Nëse në Shqipëri ka munges, alternativash, në Amerikë ka tepri. Pra, është kaq i konsumuese dhe ka lëvizin ka shumë njerëz sa që, sidomos ishin në rrjetet sociale, nuk i përmend se i bëm reklam, dhe ti me foton tënde lidheshe. Ishin tamam. Dhe nëse në atë moment ti nuk ishe disponibël, të nesër nëse i shkruaj për shembull Julka, Julka, se më shkove dje, po isha për darg, i shkruaj së përgjigje dhe thoshte, "Ka ndonjë gjë që nuk shkon me ty?" E kisha djegë qefi se kam sot më. Dhe ishin shumë çuna dhe gocat të cilën nuk lidhnin dot partneritet me dikë për të krijuar një familje dhe për të kalu bukur. Nuk është vetëm çështja tek akti final, është çështja tek e përditshmja. Si zgjohesh? Kuri, kusri, ti Linda je martume? Po po. 21 vjet. A do të kemi një vit? Po me të parin me të fundin. Si do të vdesi mua sot? Linda. Hajde, ja, kështu përfundon ky program se shkojmë drejt. Hajde. Alle. Ku ta ke edukatë atë martesë të vitit? Hajde, hajde, hajde. Ka të vërtetë të vitit të tash. Hajde, kemi Ja. Opa. E sa bunë të këto. Kini pale të një në mërë e kajtë bukë. Hajde, hajde, hajde. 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 Për një moment të kërë. Hajde. Gura popolore më arrojë se do putem unë. Vështirë, vështirë kërë. Ashtë në hakë më përprej datë, së më... Në pra martë ullit! Në pra, po përpi njësë... Jo t'jo i të ashtire! Kujtë kujtë! Bylleni! Kujtë uri dhe këna majtë! Bylleni! Bylleni se ne jemi martuar një herë! Po s'ke bërë dasëm, unë po më rrësit përcej! Tua i Ervinit! Të njo është dikën nga e para, ka disa emocione, që të martuarit i kanë harruar. Tot! Pra ne pikë Bu e kam më vërtet ashtu, se konceptojt do të rrish 21 vjet në njëri. Po, fillimisht, jo, për të shakave, fillimisht ka problemet e veta, po, në momenti që kalohet, pasa arrit një ekuilibër dhe respektohen ekuilibër, e respektohet. Ju për që afojmë, ju duham shumë, falemderit. Falemderit, bërekun për e hamne. Po, sigurisht. Që jemi nesër, pa që, shumë falemderit.